contribution. Dera e thyre banesës së Igor Jug vazhdon të mbetet e hapur gjatë ditës, pasi në mëngjesin e sotëm ajo është demoluar gjatë arrestimit të ti në një aksion policor. Njëri prej shokve të ti që ruan dhe apartamentin nuk do të flasë para kamera son e asë nuk lejon të gjirohet vendi në gjarjes. A e thot se brënda në banes është bërë rëmuj nga bastisja e aksionit policor që u realizua në orën 5:30 të mëngjesit. A e thot se Jug u arrestua pa bërë rezistencë. Si pas Ministrisë së Brendshme në aksionin policor kanë marrë pjesë njësitë speciale për intervenim të shpejt dhe i arrestuari Igor Jug pombat në stacionin policor të Kumanovës, ku gjatë ditës është marrë në pyetje dhe brenda 24 orëve duhet të dorëzohet në prokurorinë themelore publike për procedim të rastit. Këtë mëngjes gjetëm gjurmë dhe është arrestuar personi i cili kërkoi dhe kjo gjë paraqet një plus për zbardhjen e ngjarjeve të 27 prillit. Është e ditur se për më shumë persona mes të cilëve dhe personi përmendur më parë i cili ka qenë në rratin ndërsa i është caktuar mas për siguri dhe mund të konfirmoj se ky person është arrestuar në këtë aksion policor. Para disa ditësh agenti serb Goran Živaljević, i cili gjithashtu ishte prezent në kuvend në natën e 27 prillit, ka përmendur se Igor Jug ishte i përcaktuar për të vrarë kryetarin e LSDM Zoran Zaev. Ako se sećaš na tim fotografijama onih ljudi koji uleću sa maskama i tuku Zaeva, tuku ostale poslanike, nalazi se čovek sa amblemom HOS-a, hrvatskih oružanih snaga, Igor Jug, za koga se, ako pažljivo gledate snimak, može vidjeti da svo vreme tog upada drži ruku iza leđa. Ja sad neću da kalkulišem da li je imao oružje, da li po nekim informacijama to je bio čovek koji je trebao da ubije Zorana Zaeva. A i një javë më parë në profilin e ti në Facebook pati demantuar se ka dashur të vrasë Zoran Zaevin. Nëse kam dashur të vrasë dikë, pse nuk e kam vrarë, kush mund të më pengonte? Pata mundësi që të ngulfas dikë me duar nëse doja, ati ishim 200 kundër një personi. A unë duhet të jem viktime e kësaj situate? Por ky reagim në rrjetin social nuk e shfajsoj Igor Jugun, i cili mori pjesë në turmën me protestuesit që dun që mu futën në kuvend dhe sulmuan fizikisht deputetet. Për të njëjtin person në SPB Shkup në njësitin për krime të dhunshme, ekziston dyshimi për kryerje në veprës penale, pjesëmarrje në turme cila do të kryjë vepër penale, e dënueshme si pas nenit 385 nga kodi penal. Igor Jug nga policia dyshohet edhe për kryerjen e veprës penale plaçkitje në Bit Pazar.